Ndërsa rehabilitimi i fasadave të pallateve në qendër të qytetit po shkojnë drejt përfundimit, një problem shqetësues vjen të jetë prezant prej shumë kohësh pranë këtyre ndërtesave. Kablot e internetit qëndrojnë të varura duke krijuar problem edhe në lëvizjen e qytetarëve, pasi ato qëndrojnë shumë pranë tokës. Qytetarët prej kohësh kanë bërë kërkesë për largimin e tyre, pasi jo vetëm kërojnë një pamje të shëmtuar, por shpeshherë bëhen pengesë edhe për kalimtarët. Këtë gjbel, marë këtë s'ka, si bëhet. Edhe duhet me marë mikrokullujta? Që me nëri? A të po habite, më thash, qëfar ka ndohë kështu? Po, një zgjidhje do bëhet, pa tjetër. Ndërkohë ditën e sotme duket se firmat private të internetit kanë nisur punën për largimin e kabllove nga fasadat dhe sistemimin e tyre. Kjo ndërhyrje pritet të shërbejë edhe për një pamje më estetike të këtyre pallateve, të cilët u rikonstruktuan e vetëm pak kohë më parë.